Është vërtet për të ardhur keq kur shikon pamje të tilla në akset tona rrugore, madje ndër më të frekuentuarat nga drejtuesit automjeteve. Fjala është për një segment në njërin prej degëzimeve të unazës së Shkozetit fare pranë mbi kalimit të plepave. Siç edhe shihet nga pamjet në ekran, në anë të rrugës, shem mbeturina të ndryshme dhe inerte të shumta të hedhura, duke krijuar për një moment idenë e një vend grumbullimi mbeturinash, të cilat kanë zaptuar madje edhe një pjesë të rrugës. Ku tjetër veç se tek ne mund të ofrohet një panoramë tillë kaq e shëmtuar e papranueshme edhe për një rrugë të humbur, e jo më për një aks rrugor kryesor fare pranë Bregdetit. Pamje të tilla të vrasin syrin edhe për frekuentuesit e shumtë të kësaj rruge. Nuk vjen mirë si qytetar dosaj që të jenë këto pamje kështu. Për arsye afër kanalit, afër një zone turistike që të jenë këto pisiqe pera tullera këtu. Edhe vjen mirë fjalë qeveria, struktura çan me fjalë duhet ta bëj syt. Për të evituar përfundimisht fenomene të tilla ku mbeturinat pushtojnë edhe akset tona rrugore, kërkohet një plan pune i detajuar nga strukturat shtetërore përgjegjëse në përmbushje të detyrave funksionale që kanë marrë përsipër për të punuar çdo ditë për të ruajtur të pastra hapësirat publike, larg aksioneve kombëtare për pastrimin e akseve rrugore që më tepër marrin trajtën e një show mediatik sesa i shërbejnë komunitetit.